okay. Më shqetësu në vete, nuk është që ja vlenë, adin unë e kam, për diri sa e kam unë në regull jam. Okay. Po, në këto imazhet cilat po i shohim, jeni komplet familja, që shka që jenë takimi i parë me qenë se përmende? Më thonë, për hirtë pare, ke taku Arizonin me nanën e ti. Edhe? Po, tash, momjarit, po vrihet edhe në foto që është shumë e ri. Po. Edhe është ti për i lirë. Do me thonë, te pat komoditetin me full që ka dush me të, me nej që është dush, hisë se këmë pas problem. Do me thonë, jë më konë pak si kleta ditën e porë, se tash isha dojnë me dy njerë, që asë si një, që asë e disha kush janë. A ma, mirë, më ka pritë shumë mirë. Më ka pritë ti për mirë. Se këmë pritë në shta që nona e ti ka me mujtë më më pritë qaqë botë, qaqë mirë. Okej. Njëtë Arizoni, unë djeve komodë, se pas ka marë si djali nanën kërë e merë për më shku në shkollë, se ja tret mësusja në dedet përëndërve. Unë jam gjithmonë me atë mënona me atë humorin, kërë nuk mënona atë me pasat seriëzitetin që më konë seriëz shumë në muhabet, në ashta ma shumë e kuqa të e ngucë, se sa une. A u mje. Në qenë se po flasim për prindrit në përgjësi, që shenë reagimet e tyre kërë i shuhim vedot e juja, që i publikanin në YouTube. Tash, mami jam është e pora që pret, adol, e qëtët. Ajo këqyrë në ekstrem, do me thonë, 4-5 herë video në njëjtë e këqyrë edhe nuk i bëhet bajat kërë, nuk lodhët kërë. Edhe, onë në fakt se këmë besu që na i herë ka me arritë edhe me bë video. Heqës, onë jam kona si tipi që asë në Instagram s'këm qitë foto. Krejt, 3-4 foto i këmë post, na i rast veçanë diçka, edhe s'jo me i rast me rjetës sociale, tash omërasi për i herë drejt YouTube, pak si shok, nuk i disha që shëpresi në fakt asë familja jam, kërë e ka ditë mami që po fulli mori, më ka thonë, aj që hanë shoma. Se në fakt kritë videot me ushqim, shumica e video jam me ushqim, edhe familja jam mirë i presi, nuk është që të ndikohen se ka tani komentet mira, komente negative, a mos është që të ndikohen, asë nuk hinë me i këshyri, ju këmë thonë, mos hinë asë me i këshyri, se me po, diqka veç është që të sani vetën, kështu që... Për shembol, nuk e dija e në shqecu për e një video, apo një prankë, një rengu që i ke bo Arizonit, një video kënë se jeshtë atë zonë? Pa. A s'pati ide, diska pak ma të butë. Po, komentet, shamu komentet që në kohën në stop, po të përshë kamerën, apo dhe nëse, unë është, e këshë kamerën, po një, ajo është e dishme se kja ka inqizu vetën, për në qofë se është, mu pa reagimi saj. Ta shumë, ne këmë di që të inqizu vetën, për nuk e këmë di që... Po ma vëmë bashkë... Po a ju? Ju, familja më sështë që... Ata tash pedin që ka po bojnë ana, dhe nuk është që asë sëmpërzi e më bëne këto më se bë ato, sështë që ndikohon heqë. Ori pak që ato umërzit, po... Që shëndjeve? Umërzit e që... Nuk dole e vërtit për atë moment është tjore. Po... Së përdi do më thonë, është një dishka që hera parë që unë gjeva që është, së përdi të që është i parë, së përdi, zdi me përshkru, shumë. Interesante, e, mësoj. Po, kur dhe që ndodhë për një me aj momenti lumë tërë për ju dë, nuk e di a ko me të besu herën e parë. Nuk e di, bëllë për që ta pak dyshoj. Ta sheko Afrikën, ta sheko Afrikën. Që se ju keni pas edhe një moment shumë bukur, si qef që keni kurërzu dhe ashtë një ju i edhe me dasmen. Keni vendos me pas dishkash më shumë ndështatë ofert për zemrën e ju i, ju shumë të madhe, ndështatë dhe ju shumë tradicionale, një javë dasëm e me qindra, mira njerëz, kështu. Qish ju shkoj? Nësë këna dosh me buheq, dasën në fakt, po... U bo. U bo që ashtu. Thjesht këm pas shef, që a këm pas shef është me shku me marrë me kryshë, këm pas shef sa ma shumë tjetët të është të mëshme. Po që ashtu të nëshë tu e regullu venin, jo për që ata që kanë me marrë kryshë, të nëshë me përshëndesë dhe valën biben që më ka ardhë surprizë, ku e në ardhë me kjenën që e këna marrë, në ka ardhë, do më dhona ka prit me mikrofonin dorë të knu, edhe thjesht u bo dasën për pritit. Pa e pas ju plan kështu që me u egzajzeru. Jo, këna pas plan një pushe me bo dhe kur gjëma shumë, me qaqë me elon, po tani hajtë edhe kjo, hajtë edhe kjo, kur erdhe dhe valon biba tani a ju bo veq edhe ma... Ma e bukur. Ma e bukur. Nuse e bukur shumë brikena. E përmendet ma herët edhe jetesën e ju i tashmo keni dalë me bashketu edhe jeni zhvendosë në fushë Kosovë. Po.
Që është për ju duket vashketesa se një hap të kështot krej tjetër i lidhjes uj? Vashketesa, shumë mirë, ajo është sa një maj mirë nështë ta që ka ndodhë dhe rritash për njëve dëve, por nuk është që u konë edhe fërtelit, nështë ta e në konë dhe të asitipa që e në konë shumë të lidhë me prendë, shumë të lidhë me familje tona, edhe në rotë direkt mu largu pak të rëndit se në u ka dokë, hajle po më dokët nuk e në mujtë mu stabilizu, edhe me shiju të amanë që jena tash në dy, jena shpinë tonë ma, po ka daldole po më dokët po mësohëm, s'po kem që me bo. Me kalimin e kohës. Po njerëzit, se keshën shumë komente negative për këtë zhvendosjen e juj? Nuk e kena pritë kër e kena qitë që jena dalë në banestre, shpilleni për në dy vete, ti ka shtikuja dy komë në puce, së gjenë mare, që si se... Po e më kam e të mu që e ku mare, kom qitë për shpije. Amo, na për dy familjeve se e ka pas kjena është infermiere, edhe nuk kom dasht me shti marë kjene në pej, me lo në punën dhe me marë u shpinë, a vëdin. Që që për me gjetë një farë të përbashë në lidhen, atërë të abona një pikë të përbashët. Se dhe mund për peje nuk kom arrit në ashta në shumë vend dhe takim ose dishka në Prishtinë ose qështu për që dhe mision shambull. Edhe e pon të arsysh me ma mje me ardhë për Shkosovë edhe mje të uqëtë. Bikina për ty, a kenë, a i përjetove në një mënyrë pak ma të rëndë këtë dokumente, se i lezova dhe unë disa, ta shë gëdite dhe natyren e grave që jemi pak më të ndjeshme. Po, në fakt, nuk është që më ka ardhë mirë, nuk është që i kumplit bashkë që është të letë e letë. Se... Po, qëka të është në ty? Pse e qite, te e qite për shpije. Po, në thashë, edhe unë i kumë lënë të mitë, qëka me botash? Edhe unë dëna mi lënë të mitë. Ka pranu, dhe me thonë, një në konë shumë dakërt familja orit. Ata në kanë dhonë dorën, atësne, jetën e jetën e ju, jeni mangat shumë gjonavë që juve ju duhen, kështu që vazhdani, pse tash me nejtë ju ljarë. One, na u martu me dhe one u dufke me nejtë në Mitrovicë, edhe këmë pej. Do me thonë, veç vikend u sheshëm. S'kena pas zgjidhje tjetër. One jetë isha apet me prente mi, edhe pse të martu, one me prente mi, këmë me prente vetë, edhe punën së ne lejsh atash. Për që ata kënë kry shkollë besoj normal. E keni gjithë zgjidhjen matë përshtatshme për ju të dy, rëndësishme se ju të dy për jetoni me një tjetërin edhe jetën e juj. Themë vështë edhe njëherë shkur të kë video, cili jeni kështut ma kreativ nëse mu i me thonë, ose që e keni dëshirën pak matë madhe, edhe ndoshta duhet me ronë pikën sa me i lutë një tjetërin, hajde ta bojmë një video për YouTube, se po na duhet edhe, apo fiton një prej tëre. Na, është interesanta se këtë qifte që ka bojnë video, që i kompone herë, që thmonjën femrat ato që ishtin, e këtojna e këndërta. Unë jëmë ajë që mënun, asë unë jëmë kënë ajë që e kompo për fillimit që duben që 5 vjetë, kena që s'ka bo kur. E unë jëmë ajë që e bojnë shambull në ashtë a idejë nëse e bojnë për bashkë, po kena kur, së prejton, kur, që thmonë është pro. Jo, me pritu nuk pritaj, tjesht i thëmë Kalëzon, që me bo, të di? Idejen. Po, idejen të di një, arë, dhe tani nuk është problem. Ta realizohet. Para kamerës dalë, së është problem, veç. Me fitime? Qa? Apo fitone, që qa? Dhe që ta shpole, që të unole. Mirë, nuk është kesh. YouTube, ja, si platform, pagun qatë sa punën, dhe qësh. Mirë, nuk është kesh, në ashtë ta mëjë me thonë një rogë e thjeshtë. Që është në Kosovë, po kur t'i support... Për një muaj, sa mund dhe me thonë që i merë? Në bazë të videove që janë në shifra? Po e t'ashtë të veç me kërikime, t'ashtë të përtëse i kina shatë 200, 300, 400, këtë në varët sa. Po janë edhe sponsorat, supporti, këtë du më thonë, t'ashtë nuk e di... Shifra me madhe që keni fituat, e bojme që ta, se t'ashtë përsesht... Po, nuk është së përdi valoj, nuk e di sa me thonë. Këtë është probleme se në varë këtë që shiki mujnë, se nështë ama shumë pare me i merë prej që të përkrahin firmat ndryshme ose vendet ndryshme, se sa vetë YouTube-ja. E gjdo mujnë është... Banesa, është e bleme për YouTube-ës, veç që ta të regalë. Ja, ja. Jo, jo. Dhe më thonë, ko kanë shifra po, a di që ishë në... Une nuk është që, dhe më thonë, YouTube janë përkazova sa mërë në mujtë. Une ta shqeqatë o pare, në ashta ma shumë se gjysën i shpenzoj për mujnë tjetër në për video. Dhe më thonë, shkojnë të hupë e të fitunën, stop. Dhe më thonë, nuk është që mund është
me voqa që pagasht malë. Fitemi investim me këtë tjerat më rratë. Ja, sot tjerë. Brigena Rizan, falinderit shumë që këtë sot në studio om. Përshpëse që ka lutë mirë, në teshtëm që edhe për mes të intervjisim ju të regu shikuesve dhe krejtë atyre që kanë shumë kureshtje nda jush edhe videove t'juja, me të regu pak edhe pre historisë t'juja. Shumë falinderit. Falinderit shumë. Mirë të ashur, përshkojme marketingu, në këtë e me pjesë tjetër.